bohu heroiche weise jote prete takoi. Në çdo përall, heroi bën sakrifica, lufton kundër errësirës dhe në fund triumfon për të krijuar një botë më të mirë për ata që i rrethojnë. Si baballar, ne jemi heronjt e parë në jetët e vajzave tona. Ato na shikojnë, mësojnë prej nesh dhe formojnë vizionin e tyre për burrat që do të lejojnë në zemrat e tyre. Kjo është një detyrë e shenjtë, një privilegj dhe një përgjegjësi që na bën të pyesim veten në çdo hap të rrugës: a jam unë heroi që vajza ime meriton të ketë? Imagjino që vajza jote është duke u shoqëruar me dikë si ti a e sheh atë të qeshur, të sigurt dhe të lumtur? Nëse ky mendim të lëndon, atëherë dije se ka ardhur koha për reflektim të thellë dhe ndryshim të menjëhershëm. Nuk është kur vonë të bëhesh burri që vajza jote do të admiroj, do të respektoj dhe do të kërkoj të gjej në partnerin e saj të ardhshëm. Një hero i vërtet është i vetëdijshëm për forcat dhe dobësitë e tij. Ai është i gatshëm të pranoj kur gabon dhe mbi të gjitha, ai është i vendosur të rritet dhe të mësoj nga çdo përvojë. Integriteti, respekti dhe përgjegjësia janë jo vetëm fjalë, ato janë kodet e jetës që ai ndjek çdo ditë. Këto janë vlerat që ai inkorporon dhe demonstron përmes veprimeve të tij, duke lënë një gjurmë të pashlyeshme në zemrën dhe mendjen e vajzës së tij. Një hero i vërtet nuk e mban veten si qendër të universit të tij, por si një mbështetës i palëkundur për ata që ai do ai dëgjon, ai flet me zemër dhe mbi të gjitha, ai është pranë, jo vetëm me praninë fizike, por edhe me një lidhje emocionale që thot: unë jam këtu për ty, çdo kohë që më duhesh. Sot, le të marrim një zotim të shenjtë, një zotim për të qenë burrat që vajzat tona do të kujtojnë me dashuri dhe respekt të thellë. Le të jemi burrat që i frymëzojnë ata të bëhen më të fortë, më të zgjuar dhe më të pavarura. Bëhu hero i saj, bëhu burri që meriton të këndojë në këngët dhe të tregohet në përalla, jo për fuqinë fizike, por për fuqinë e karakterit tënd. Kjo është thirrja jonë për të rritur, për të mësuar dhe për të qenë çdo ditë më të mirë. Është një rrugëtim që kërkon kurajo, vetë reflektim dhe një dashuri të pakushtëzuar. Por mbi të gjitha, është rrugëtimi më i rëndësishëm që një baba mund të ndërmarë për të qenë guri i themelit të një të ardhmeje më të ndritur për vajzën më të rëndësishme në jetën e tij. Bëhu heroi që ajo dëshiron dhe meriton të ketë.